بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فلندروم الله سبحانه وتعالى سلامة يدرقون محمد صلوات الله وسلامه عليه فميل استي شوقتي إذا جيث أتيرة سلة باسوين روغنتي دين ديت نجكيم. كيرش ديرسي إكاتر ديت rrëtsirës për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, e që jemi në fundin e ti sallallahu aleyhi wa sallam. Në dersin e kalum kem folur rrëth haqjit, lam të mersa po pjesës të par të haqjit që për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam e ka kry në jetën e ti, e që është haqjit parë dhe i fundit në jetën e ti. Kem spjegu se si është organizu haqjit, si është njësër për Medinës, një jetën që ka ba arritja ti në Mekë, hytbja e ti e cila është hytbja e artë, dhe doan që ka bë deri sa ka përdu dilin në Arafat. Këtu kem bëjt në dersin e kalum. Më dhe pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mban atë hytbën e ti shumë të madhe, e që i qartëson shumë gjana në te, dërgohet, dhe më drejtohet ka Allah subhanahu wa ta'ala në kodrën e rahmetit, ashtu se quhet, dhe ka bërë dorë deri në perëndimin e dilit. Pasi është perëndu dili, domethënë pasi që të perëndon dili, haxhilerët duhet talshojnë Arafatin dhe drejtohen në Muzdalife. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka marrë Usame bin Zeidin radhiyallahu anhu në devën e tij dhe është nisur për Muzdalife. Muzdalife është diku nja 7 kilometra diku prej Arafatit në drejtim domethënë të Çabës. Pasi që kam pritë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në Muzdalife, domthonë ka fal në akşamin edhe Yasin me një ezan edhe dy kameta, domthonë një ezan edhe dy kameta, edhe nuk ka bë dhikr mes tyre. Dhe ka fal akşamin, ka fal pastaj Yasin, edhe nuk ka diçka të veçantë domthonë Muzdalife, kur haxhileri domthonë rrin në Muzdalife nuk ka ndaj dua të veçantë apo ndaj rituali i veçantë që shumë haxhileri domthonë bin kundërshtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam këtë çështje, nga se vetë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam pasi që ka fal Yasin edhe akşamin është drejtuthët edhe është shtreh edhe ka fjetur domethënë deri në mëngjes. Nuk ka bëu far doje tjetër apo far lutje apo far rituali që ja vlen të ceket. Domethënë ka fjet deri në mëngjes. Pasi që ushqen mëngjes, domethënë ka fal sabahun prap edhe është drejtuar për Mina. Ky është sunet i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në Por drejtu, dhe më thonë, mina me i gjujt goralecat në Gjamratul Aqabe, dhe më thonë, në vendin që gjuën goralecat, e që Ibrahimi a.s. është sunet i ti, që e ka gjujt shejtanin pasi që e mberë, dhe më thonë, djallin e ti që ta bëj kurban Ismailin a.s. Mbrin për nga meri sallallahu a.s. dhe më thonë, dhe i gjuën goralecat dhe bënd doa, dhe mes Gjamratul mas gjemerate, bën se cilën gjemerat bën doa, dhe më thonë, është të ne që të bëtë doa, ka bëtë doa aqë gjatë tëtë, me Ameri sallallahu alaihi wasallam, e që ne, dhe më thonë, në këtë qashtje neglizhohemi shumë, nga se shumë pak bëjmë doa në mes gjemerateve në prejtë madhe se kështë gjemerat, e që po të spjegojmë teori, do këtë shumë rëndë për shkak se aji cili e praktikon këtë gjatë dhe shkon haqë, shumë është qashtje e ledhë, mirë po teori, nuk mund ta shpjegojmë më gjërësisht nga se është shumë komplikative, nga se nuk mundet njeriu ta kuptoj para se me mërin vendin e caktuar dhe që është shumë lehtë. Pasi që do të thonë mërin Mina pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drejtohet për te kurbanat. Dhe i merr thotë i thirr me dorën e vet 63 kurbana. Do thonë 63 kurbana pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thirr vet, ndërsa të tjerët 37 kurbana tjerë jep Aliut radhiyallahu anhu që ti thjer domethën për hirin e Allahut subhanahu wa taala. Është interesant se sa vite ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aq kurbana i ka prej domethën 63 vite ka jetu sallallahu alaihi wasallam. Edhe 63 kurbana domethën i ka prej në moment në Mina gjatë ritualit të prirjes së kurbanave. Pastaj edhe shkon në bën tawafin e haxhit që pato nuk bën domethën, bën tawafin e haxhit, sa'in dhe kthehet prap në Mina. Para se mu kthy në Mina, afrohet e uj Zemzem. Ka se Zemzemi është afër në Qabë, dhe më thonë, është afër Gjamis Qabës, edhe në atë kohë nuk ka qenë, dhe më thonë, sigur se që është kohët në sotit me qeshme, me uj rrjedhë, që s'ka nevoj me pasë shërtor,
Mirë po, në atë ku kanë qenë Abdul Muttalib, bitë Abdul Muttalibit, që kanë se këtë në njërë të halë, në fillim të sirës, dhe më thonë, kur ka qenë gjallë Abdul Muttalibit, kanë qenë njërë të cilët i kanë shërbju haqilerve me ujtë zemzemit. Endë, dhe më thonë, halë, edhe në këtë kohë, dhe më thonë, i shërbin, në kohë në pingamirë dhe sëramë, sa ka qenë duke po haqë, i kanë shërbju, dhe më thonë, haqilerve me ujtë zemzemit. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka thonë, është afrua afër tyne dhe ka thonë anzi'u bani Abdul Muttalib falawla an yughallibakum an-nas ala siqayatikum lanaza'tu ma'akum. Ka thonë zbritni edhe merrni ujë, domethënë kanë çepunor, kanë zbrit, kanë marrë ujë dhe kanë shërbyer xhilerëve. Ka thonë sepse nëse nuk kisha pas frikë që njerëzit kishin më bë zahmet edhe më marr këtë punë, kisha më zbritur edhe unë, edhe më ndihmu juve. Domethënë ka thënë vend i shajt edhe moment i shajt që ata t'ju shërbejnë haqilerve me ujnë, dërsa sot nuk praktikuat kjo gjonë nga natyre, përshkak se si që të sekom teknologjia ka bot vetën edhe nuk ka nevoj që njerëzit ju shërbejnë njerëzve tjerë me ujnë, përshkak se zemzemi është shumë i përhapër në qabe. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kthehet në Mina, dhe më thonë është pasi që e ka kry tawafin edhe ka kry sajin, kthehet Mina për t'i kaluar ditët e Teshrikut apo ditët e Kurbanit, e Kurban Bajramit, që do të qëndroj haxhiu në Mina 3 ditë. Aty e ka marrë një hutbë pejgamberi alayhis salam, e që transmetues shumë transmetues thonë se ka qenë hutbë thyse e njëjtë me ato të Bajramit, me ato të Arafatit, vetëm se i ka disa shtojca. Thot prej shtojca është se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, إن زمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. Thot me të vërtet, thot koha ka ndryshu, dhe më thonë, edhe është rëtullu prej momentit që Allah s.w.t. i ka kriju qijet dhe tokën, koha normal që ndryshon edhe rëtulluhet. Thot esena 12 shahran, edhe dine se viti thot i ka 12 muj, minha 4 hurum dhe 4 prityre thot janë të shajt, thot 3 mutawaliyat dhe tre janë thot në gjithë njëri me tjetrin. Edhe i cek pastaj Dhul-Qa'da, muaj Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja dhe Muharram, janë tre muaj njëri pas tjetrit që janë muaj domthon të shajt. Wa Rajab mudarr alladhi bayna Jumada wa Sha'ban. Edhe thot muaji Rajab i cili është mes Sha'banit edhe Jumada. Domthon këta katër muaj ka cek domthon hyjbe që është si shtojc. Pastaj thot është drejtu pejgamberi sa sahabeve. Është shumë interesant cekat se sahabët çfarë reagimi kanë bërë thot. Wa qala ayu shahrin hadha? Ka thonë cili muaj është ky? Sahabët thot kulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Thot Allah dhe pejgamberi i tij e din. Thot është ka hesht pejgamberi sa thot një çështje në disa sekonda thot edhe kena mendu që do t'ja ndroj emrin. Edhe pse kanë ditë se cili muaj është ky. Po thot kam pas respekt as më për pejgamberin sa më zgjon Allah dhe pejgamberi ti e din. Dhe çka kanë bëu thot kanë kena hesht dhe kanë menduar që do të janë rre emrin mujit. Ka thon Elaysa dhul Hijja dhul Hijja, ka thon në kusht muj dhul Hijja, ka thon po. Ka thon ayu baladin hadha, ka thon cili vend është ky? Ka pas për qëllim Mekën. Thot prap kanë thon Allah dhe pejgamberi ti e din më së miri. Prap kanë hesht sahabët se kanë menduar që po janë rre emrin. Ka thon e lejse beldete, a nuk është Mekka, dhe më thonë? Ka thonë po. Pas të ju ka thonë, fe e ju min ha dhe cila ditë është kjo? Kena heshtë të prapë, thëtë Allah dhe pingameri, kje din, mas miri, kena heshtë të kanë mdu që dhe të janë rëj emnin kësaj dite. Thëtë e lejse ju mu nëhrin, a nuk është dita e thejeris kurbanave? Thëtë sahabët kena përgjishtë të po, ashtu është? Pas të i pagamirë sallallahu alaihi wasallam e ka cek edhe atë pjesën që e kena përmend dersin e kalum, فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ وَأَعْرَاضَكُمْ عَلَيْكُمْ حَرَامٌ كَحُرْمَةِ يَوْمِكُمْ هَذَا فِي بَلَدِكُمْ هَذَا فِي شَهْرِكُمْ هَذَا. Ju ka thonë, dine se, thot, gjaku juaj, pasuria juaj, edhe nderi juaj, thot, janë të shajta për juve, sikur se që është i shajt, aleikum salam, rahmatullah, ky vit, ky, dhe më sikur se që është i shajt, ky muaj, dhe më thonë dhul hijja, sikur se që është i shajt kjo dit, edhe sikur se që është e shajt kjo, ky vend që është Mekka, dhe më thonë, si sojën të shajta gjako juaj, pasuria juaj dhe ndirë juaj të këllohë s'fana ta'ala. Pas taj vazhdo dhe thotë se, ose të lkauna rabbekum, fe jesëllukum an a'malikum, thotë pas taj dhe dine se kini me takua Allahum s'fana ta'ala në ditë rëgjikimit. Ka bu me di muslimanve që do të takone Allahum s'fana ta'ala, fe jesëllukum an a'malikum edhe do t'ju pythë juve për punë të juaja. Zë cili besimtarë, zë cili njeri do t'pythët për punë të tina. Dërsa ka orë një hadith,
që Allahu subhanahu wa taala ka ordinuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu subhanahu wa taala besimtarët i merr ditën e gjykimit pranë tij, thotë, edhe ja vendos dorën te koka e tij dhe i thotë: "A ke bë këtë punë, ja cek punë të rënd." Thotë: "Po Allah," thotë, "edhe gjynohen ja cek kur e ka bën vendin se ja ka bë." Thotë edhe mendon besimtari që u shkatërru, ndërsa jo në prezencën e njerëzve. Thotë ti kom falë Allah zëgjel, ashtu si që ti kom bulu në dynja, do t'i mbulaj edhe në akhiret. Ndërsa jo besimtarin, thotë e merë dhe para njerëzve, thotë edhe e pytë, nga se ka dhënë për njërë sëram, atë cilën Allah zëgjel, thotë e merë në detajisht në pytje, para njerëzve dhije që do ta poshtraj para gjithë njerëzve në ditën e gjykimit, dhe lusë me Allah në zëgjel që mos t'jem për i tyre. Pastaj thot: "Ala fala tarji'u ba'di dalalan dilala yadribu ba'dukum riqaba ba'd." Sot mos u ktheni pas kësaj, do të thonë që Allah subhanahu wa taala e ka zbrit fenë e tij dhe e ka përsos fenë e tij. Sot mos u ktheni pas meje ndalalet edhe në humbje. Edhe devioni thot që t'ja rreni shpatat njëri tjetrin në kokat e juve, do të thonë ta mbytni njëri tjetrin. Ta mbytni njëri tjetrin, sikur se na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kësaj do ndodh me musliman që fatkeqësisht ditën e sodit vriten në mes vete, wala haula wala quwata illa billah. Pastaj ka thon ala hal balagt, ka thon anuk e kumtova amanetin e Allahut subhanahu wa taala. Sahabet kan thon Allahumma ashhad, pastaj ka thon sahabet po pejgamberi sallallahu ka thon Allahumma ashhad falyablig ash-shahid al-ghaib. Ndryshimi vetëm nga dersi kalun, ka thonë se o Allah dëshmo për këtë gjë, edhe ju thot sahabeve që tregoni ju që jeni prezent atyre që nuk kanë qenë prezent, për shkak se farubbe muballigh aw'a min as-sami', ka thonë për shkak se ai i cili ju ja transmetoni këto hadithe dhe këto fjalë mia ka mundësi që ta kuptoj më mirë sesa ju që e keni dëgjuar. Shumë është më rëndësishme kjo gjë, nga se këto dy qështje janë shumë rëndësi, e shohim se si sahabët radiallahu anhum e kanë respektuar shumë pejgamberin alayhisalatu wassalam dhe nuk e kanë ngrit zërin edhe nuk jo përgjigjin pyetje edhe pse e kanë ditë përgjigjen duke qenë pejgamberi alayhisalatu wassalam prezent. Shumë është më rëndësi në jetën e muslimanit kjo çështje, sidomos para dietarit, para hoxhës, para alimit, që kur pyetet për një çështje mos nguron më një herë edhe mos shpejtoj më një herë me dhon përgjigje, por çka të qetësohet nga se nga mundësi që alimi, dietari, hoxha e bën pyetjen me qëllim që ta marrin vesh tjerë, jo që ai e din. Pejgamberi sahabi ka pyetur sahabët, "Cilën muaj jena?" Ata e kanë ditë që Dhulhijhe. Mi po nuk kanë thonë, "Allah dhe pejgamberi e din më së miri." Edhe kanë pritur se mos pian ndryshon emrin. Cila ditë, cili vend kështu më radh. Gjithashtu thot shumë rëndësi, thot, ajo që dëgjoni dhe transmetoni tjerëve për shkak se ai që e merr vesh edhe që është më i fort në dinin e Allahut Azza wa Jalla dhe i ka dhënë Allahu Azza wa Jalla më shumë mendje, ka mundësi që e kupton më shumë hadithën e tij se sa ai i cili ka qenë prezant. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për shkak se ulemaja e hadithit dëvançum ka shumë prej tyre që shumë më shumë bojnë sharh në hadithe dhe i kuptojnë hadithet edhe i komentojnë sesa ndoshta librat, disa libra të cilat gjenden më afër, domethënë zamanit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në sistem këtë kategori sahabë tabiin të kështu me radhë. Mirë, ma ka prej ulemave që gjonë sodit janë aq shumë Allahu ka dhënë dije sa që mund bëjnë komente ndryshme, dobi ndryshme nga hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, më shumë se sa ndoshta dikush i ka thënë para tyre. Për këtë shkak edhe siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, transmetoni prej meje edhe çfarë është edhe një ajet vetëm. Andaj është obligimi joni që të bëjmë da vet, ato që e dim që Allah zëgjën a i ka mëcu me dit, me shpërnda dijen, përshkak se kjo dijet ndikon të dikush edhe mund të kthejet në fejnë Allah të zëgjën, që pastaj mund të ta kuptoj edhe më mirë fejnë Allah së më natale, si sa ne që e kem transmitu të kë aji. Pastaj thët pejgamberi sa sëllëm ka qëndru, dhe më thonë, ditet e Minas, edhe pasi që e ka kry haqin, sallallahu aleyhi sallam, e bën tawafin, lem të mersë në qabe edhe drejtohet për Medinë. Ky ka qenë haxhi i lamtë mirë si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka qenë momenti i fundit i tij jetës tij që largohet prej Mekës e që nuk e ka pa më çabën radhiyallahu sallallahu alaihi wasallam. Pasi që mrin në Medinë më një herë kanë dëgjuar që romakt, domthonë e kanë cekë maharat që ka qenë te buk pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ushtrinë e tij, ka luftuar Khalid ibn Walidin në luftën e Mu'tas. Romak kanë qenë shumë të mlefosur edhe kanë qenë shumë të natosur me islamin edhe me muslimant, edhe kanë dëgju që gjdo person
që ka qenë kufi me ta dhe që ka pas besë me pejgamberin e Islam, e ka praktiku dinin Allahot, ka dosht me hinu Islam, këta vetëm se e kanë pengu edhe e kanë vra. Ka pas rastë që edhe i kanë vra njerëzit. Atër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e përgatit një ushtri, një ushtri të vetëm e cila ushtria e vetme është e cila ka e ka mbri, dhe më thonë, edhe Ebu Bekrin radiallahu anhu, nga se nuk e vazhdon rrugën vetëm se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dron jetë. Ka qenë ushtria në komandën e Usame bin Zeidit radiallahu anhu, i cili ka qenë komandanti më i riu që ka ekzistuar në ushtrinë islame, nga se thuhet se i ka pas 17 vjet vetëm. Sa që njerëzit kanë filluar të flasin për to. Pejgamberi alayhisalatu wassalam kanë thonë njerëzit, çysh ky i ri pe udhëheq ushtrinë islame me luftu kundër romakëve. Thotë ushtri e madhe, domthonë çështje shumë e rëndësi. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nuk piu bindni ti njerëja edhe po folni për to. Thotë sigurisht se çikini folë edhe për babën e tij, për Zeidin domthonë, Zeid ibn Harith, edhe pse thotë baba i tij ka qenë i lindur për komandant, thotë. Edhe ka qenë njëri më i dashur tek unë. Gjithashtu thotë edhe ky, për Usame radhiyallahu anhu, thotë është njëri që është më i dashur tek unë dhe ka qenë komandant i ushtrisë. E ushtrisë islame dhe nisët Usame radiallahu anhu me ushtrinë e tij, domthonë nuk mrin 3 kilometra prej Medinës, vetëm se ju vjen lajmi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është smur, domthonë nga rrok smundja e vdekjes. Andaj edhe vazhdon rrugën, domthonë vazhdon rrugën për Taramat, e që pas vdekjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kët komand Ebu Bekri, domthonë sahabët e tjerë vazhdojnë dhe i thonë Ebu Bekrit se më nrru, domthonë Usamën. Ka thonë një njeri që e ka vendosur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë komandant, unë thotë më ndrua, kurse si thotë nuk do. Edhe ka vazhduar domthonë ushtria Usamës derisa arrin deri te ushtria romake, që me lehen Allah ta zgjel, kur fillojmë shpjegimin e xulefave, do ta shohim se çfarë ka vepruar Usamja me këtë ushtri. Kjo është edhe fundi i derseve sirës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nga se dersi i fundit kishte mujtë me qenë vdekja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk smojmë, s'kam ballë që ta spjegoj këtë ders, andaj kjo do tjetë edhe dersi i fundit, për shkak se vdekja pejgamberit alaihi wasallam është shumë e rëndë për neve, shumë e rëndë është për besimtarin, andaj nuk mujmë me spjegu këtë ders. Kjo do tjetë edhe dersi i fundit në sirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.